Një episod i dyshimtë me armë zjarri është regjistruar gjatë orëve të vona të natës në periferi të kryeqytetit ku një 18 vjeçare është paraqitur për ndihmë mjekësore me plagë në trup. E reja është transportuar me urgjencë drejt spitalit nga dy persona që ndodheshin me të në momentin e ngjarjes. Nga verifikimet paraprake dhe këqyrja e pamjeve të kamerave të sigurisë, hetuesit kanë konstatuar se incidenti ka ndodhur brenda ambienteve të një biznesi në zonën e Saukut. Fillimisht dyshohet për një vetëplagosje, por autoritetet nuk përjashtojnë edhe pista të tjera, përfshirë mundësinë që arma të jetë përdorur nga një person tjetër. Gjendja shëndetësore e vajzës paraqitet e stabilizuar dhe jashtë rrezikut për jetën, ndërsa hetimet janë përqendruar tek personat që e shoqëruan dhe ata që ndodheshin në vendngjarje. Si pjesë e veprimeve proceduriale, policia kanë vënë në pranga dy shtetas me akuzën për moskallëzim krimi dhe përpjekje për të penguar zbardhjen e ngjarjes. Po ashtu, tre persona të tjerë janë shpallur në kërkim pasi dyshohet se kanë ndërhyrë në vendin e incidentit, duke dëmtuar ose zhdukur prova që mund të ndihmonin hetimin. Uniformat blu vijojnë kontrollin për gjetjen e armës së përdorur dhe për kapjen e të kërkuarve me qëllim dokumentimin e plotë të rrethanave dhe përgjegjësive ligjore. Autoritetet bëjnë thirrje për bashkëpunim nga çdo person që mund të ketë dijeni mbi ngjarjen, ndërsa hetimet mbetet i hapur deri në sqarimin e plotë të asaj se çfarë ka ndodhur.